Patbarda Osmani, ju jeni kapiteni i ekipit Mitrovica nga Kosova. Sot zhvillohet një ndeshje miqësore apo kontrolluese me ekipin e Lubotenit në Tetov, ku në favor arritet të shënoni 4 gola. Si e vlerësoni sipas jush ndeshjen e sodit? Ndeshja e sodit e vlerësoj se punë mjaft mirë nga ekipi jonë i Mitrovicës. Ndeshja dytë miqësore që e zhvillojnë na gjatë kësaj faze përgatitore, pasi që pritet në Kosovë të fillojë të startojë liga, është ndeshje mjaft e mirë ku jena potencialë për titull kampionit Mitrovicë. Ekipin e Lubotenit e përgëzoi për lojën që ka zhvillu. Është hera dytë që na ftojnë për të bërë miqësore me ekipin e Lubotenit, edhe shpresoj që të dy ekipet të kemi një rezultate mjaft të mira. Edhe pse me pikët jeni ashtu afërsisht me Lubotenin, një pikë ju dan nga kampioni, domethënë apo nga lideri i tabelës, edhe Lubotenin një njëjtë ka faktikisht gjendjen tabelare, por gjithsesi sezoni nuk ka mbaruar dhe cilat janë ambicjet tuaja në ndeshjet e tjera të kampionatit? Jo, ambicjet tona janë që të fitojmë përsëri kampionatin e Kosovës. Punët janë të shuar mjaft mirë me klubin, jena ato punushëm edhe po besoj që kena me arritë fitoren e merituar. Faleminderit shumë që ishit pjesë e portalit Sportit të Tovar. Ju urojmë suksese në kampionatin vendor në Kosovë, si dhe në rezultate tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit.